Gare të tjera të vendit, cilët kam preferuar që ndoshta këtë fundjavë ta kaloj pikërisht në Bregdet në Vlorës, sepse edhe për të relaksuar apo edhe për të përballuar sa do pak temperaturat e larta të këtyre ditëve. Nëse mund të themi, përveç trafikut, ne kemi kontaktuar edhe me pushues, se pak e cila do të ndjekë në vonë, pa dushim, ku nuk mungojnë edhe të kuajt, kemi gjithër e pushues nga Gjermania, cilët janë prezent në shtetë në Vlorës për të kaluar disa ditë pushime, por edhe nga rreth të tjera të vendit, të cilët kanë lënë qytetet e tyre me temperatura ndoshta disi më të larta se Vlora, për të drejtuar pikërisht Bregdetit, apo edhe të tjerë të ardhur nga jashtë shtetit apo nga jashtë vendit ku jetojnë dhe për të kaluar pushimet në vendin e tyre pikërisht në qytetin e Vlorës. Më duket që është pra që në jetë do të kishte një fluks më të lartë pushuesish krahasuar me ditët e tjera të javës, por normalisht jemi edhe në pikun e sezon turistik, që është në sot 22 orë dhe patyshim fluks të pushuesve është i përndjeshëm. Elton, janë pushues ditor, le të themi, që kalojnë në Vlorë për të bërë një ditë plazh apo një fundjavë, apo bëhet fjalë për pushues që kanë zgjedhur të kalojnë më shumë ditë në qytetin e Vlorës. Dhe çfarë mund të themi edhe për strukturat akomoduese? A i përgjigjet Vlora këtij numri të lartë pushuesish vendas dhe të huaj? Shiko, nuk themi pushues ditor apo ata që kanë zgjedhur të pushojnë për disa ditë në Vlorë, nuk duhet të them që në fundjavë numri shtohet. Pra ka një numër të rritur të pushuesve të cilët zgjedhin fundjavën për ta kaluar buzë drejtimit të Vlorës. Por ka edhe pushues të cilët kanë zgjedhur që për disa ditë të frekuentojnë drejtimin e Vlorës apo të kalojnë pushime në Vlorë. Ndërsa të huaj të cilët ndodhen prej disa ditësh apo kanë mbritur sot dhe do të qëndrojnë për disa ditë në Vlorë, por ka edhe të tjerë. Nëse mund të themi kështu, qytetarë të cilët jetojnë jashtë kufijve të vendit dhe kanë ardhur për të kaluar këto ditë të korrikut pikërisht në Bregdet në Vlorë, pa qëndruar disa ditë. Referuar faktit që i ka kapacitetet apo jo Vlora, më duhet të them që të paktën nga jo çka kemi konstatuar apo kemi komunikuar me operatorët turistik edhe më parë, Vlora të paktën sot që flasim ka rreth 20.000 shtete kapacitete për të mballuar fluksin e pushuesve. Megjithatë, kjo është kryesisht në referuar numrit të hoteleve apo edhe ambienteve të cilat ndodhen përgjatë Bregdetit. Më duhet të them të pak nga ajo që kemi konstatuar në Vlorë që ka edhe ambiente të cilat jepen në brendësi të qytetit të Vlorës për pushues të cilët nuk arrin dot të gjejnë. Mirë, me sa duket është pak e vështirë, këto janë surprizat e transmetimeve të drejtë për drejta, ne ishim në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Elton Nika në qytetin e Vlorës teksa po na përshkruan dhe në fakt se çfarë po ndodh ditën e sotme në Vlorë ka një fluks të lartë të pushuesve që përpasoj kanë sjellur edhe një trafik të rënduar. Atje megjithatë Vlora është gati si çdo vit për të pritur me mira turistësh vendas, por edhe të huaj. Ndërkohë, një tjetër qytet që po ashtu gumzhon nga pushuesit e shumtë gumëzhin nga pushuesit e shumë të shteve. Durrësi, lidhe me kolegun, do të lidhim pas pak me kolegun Leonida. Atëhere, njoftojmë nga regjia që do të flasim për një tjetër mas në fakt që është marrë për pushuesit këtë verë, për shkak të temperaturave të larta, siç është ajo e Ministrisë së Shëndetësisë, e cila në fakt ka marrë, ka vendosur në qendrat e qyteteve, kanë vendosur qendra shëndetësore. Megjithatë,